Mos bëni pyetje kot për 5 për të kaluar klasën. S'keni. Faleminderit zoti Rushi, punë mbar. Ftojmë ta lemërojmë zonjën Luneda Sufali, kryeinspektore inspektoriatit shtetëror shëndetësor dhe të vazhdojmë mbledhjen. Po vazhdojmë me zonjën Luneda Sufali, thirrur për dëshmuar sipas vendimit të ndërmjetëm të marrë nga komisioni në zbatim planit hetimor dhe të kërkesës të ritheksoj të deputetëve të Partisë Socialiste për të pasur dhe drejtuesit të institucioneve që kemi sot në bazë të nenit 16 thirrja për të dëshmuar thirrja dëshmitarëve bëhet me vendim të ndërmjetëm në 16.2, siç ka ndodhur, çdo dëshmitar përpara se të pyetet të informohet për çështjen për cilën i kërkohet të dëshmojë, për të drejtat e tij ligjore dhe për pasojat ligjore të mosparaqitjes. Dëshmitarët kanë të drejtë kërkojnë ndihmën e mbrojtësit ligjor zgjedhur prej tyre për seancën ndëgjimore. Keni nevojë për mbrojtës ligjor? Jo, çdo dëshmitar i jepet mundësia një deklaratë paraprake të kontekstualizuar lidhur me objektin e pyetjes, përpara se t'ia jap fjalën, referuar nenit 360 të kodit të procedurës penale, para se të filloj pyetja, ju paralajmëroj për detyrimin dhe përgjegjësinë ligjore që ka që keni për të thënë të vërtetën. Unë do të lexoj deklaratën dhe ju do të thoni betohem pas meje. Betohem se do të them të vërtetën, të gjithë të vërtetën dhe të mos them asgjë që nuk është e vërtetë. Betohem. Po, nëse keni si që ju vura ndjeni si pas pikës 2-3 të nenit 16 që çdo dëshmitar i jepet mundësia një deklaratë paraprake të kontekstualizuar lidhur me objektin e pyetjes, nëse keni një deklaratë paraprakisht para se të çelim seancën e pyetjeve. Përshëndetje të gjithëve. Në cilësinë kryeinspektorit të Inspektoratit Shëndetësor Shtetëror, dua deklaroj që Inspektorati Shëndetësor Shtetëror nuk ka asnjë lloj aksesi qoftë dhe vëzhgues në sistemin TIMS. Po, faleminderit. Pra, siç e shihni të nderuar koleg, edhe në këtë rast të kryeinspektores të Inspektoratit Shtetëror Shëndetësor e keni thërrit apo halli ju ka bërë që të thërrisni drejtues institucionesh që s'kan lidhje fare me sistemin TIMS. Përgjegjësat për ndëryrje në sistemin tim si janë, përgjegjësit edhe në raport me çdo modifikim apo çdo problematik që ka sistemi TIMS, janë tek hetimi paraprak që ju kam depozituar, por edhe tek kërkesa që ne kemi për dëshmitar të caktuar për të ardhur. Ju me sa duket keni dashur të zhvendosni fokusin edhe vëmendjen nga drejtues institucione të cilët janë drejt për drejt përgjegjës, kështu që unë nuk është se kam gjë tjetër nëse ka pyetje. Po, zoti Gogo. Nderuar zonja kryeinspektoret, faleminderit për praninë tuaj sot. Thjesht po përpiqem që të vendos një kontekst dhe për kolegët, pasi megjithëse kanë miratuar planin e hetimit bashkë me ne, bëjnë të paditurin sot edhe na akuzojnë për zbatim të ligjit në fakt. Pra, në fillim të kësaj seance e lexuan vendimin e gjykatës kushtetuese dhe tani na thonë që pse zbatoni ligjin. Ligji për kufirin e nënit 3 ka një fut konceptin e menaxhimit integruar dhe unë po lexoj shkronjën C të nënit, e cila thotë që për zbatimin e këtij ligji autoritetet përgjegjëse veprojnë në përputhje me konceptin e menaxhimit integruar. Shkronja C thotë bashkëpunimin ndërmjet agjencive, policisë kufitare e migracionit, autoritetit doganor, autoritetit kombëtar të ushqimit, inspektoratit shtetëror shëndetësor, e kështu me radhë. Pra, shumë e qartë që një person që hynë në kufi,
natyrisht që mund të jetë i shoqëruar me një sër shërbimesh apo sendesh që apo veprimtarish që rregullohen, inspektohen, mbikëqyren nga këto agjenci. Dhe informacioni që agjencitë shkëmbejnë me njëra tjetrën e bën dhe menaxhimin e kufirit më të mirë, më të sigurt tek shumë rreth. Për këtë arsye, ne ju kemi thritur sepse jemi duke parë objekti i komisionit tonë është se si institucionet mbrojnë sistemin TIMS, i cili është një sistem informatik, por që ndihmon në menaxhimin e integruar të kufirit. Dhe pyetja ime është kjo: juve ndërveproni me sistemin TIMS? Nëse nuk ndërveproni, pra kur them juve, jo juve si kryinspektore, po institucioni juaj, në çfarë mënyre ju shkëmbeni informacion me autoritetet të cilat unë përmënda më sipër? Faleminderit. Atëherë, sikur se e përmenda dhe pak më parë, neve nuk kemi asnjë lloj aksesi dhe deri më sot në gjithë ecurinë e Inspektoratit Shëndetësor Shtetëror nuk ka pasur asnjë lloj shkëmbimi shkresor në lidhje me kërkesë për informacionet e ndodhura në sistemin TIMS. Në ndjenin time, përsa i përket nenit 3 të ligjit për kufirin, pjesa Inspektoratit Shtetëror Shëndetësor është në rastin e nevojave të cilat lidhen me shëndetin publik, kur kërkohen të dhëna për ligjet për lëvizjet e një të dyshuari i cili është me smundje infektive. Por një rast të tillë nuk ka pasur asnjëherë. Kjo është. Po, faleminderit. Ke pyetje? Faleminderit, nuk kam pyetje të tjera. Pra, edhe një herë, po, për të qartësuar, ne kemi kërkuar që në nisje dhe jo kam thënë, edhe jo kemi thënë që ligji kufirit nuk ka të bëjë me sistemin TIMS, që ju referuat. Dhe kemi bërë një debat thuajse 2 orë dhe e miratuat planin që propozuat ju, se keni shumicën, e miratuat. Dhe ja ku jemi në situatën që i therresni dëshmitarët për t'i pyetur se si kanë qenë me shëndet, se si janë nga shtëpia e kështu me radhë. Inspektorati Shtetëror Shëndetësor po thot që nuk ka asnjë lidhje apo ndërveprim me sistemin TIMS. Apo ja. Në këto kushte, për çfarë vazhdojmë? Doni që të vazhdojmë, po të keni pyetje, po për çfarë? Pra? Po zoti Gështenja dhe faleminderit kryetar. Është pak e çuditshme kjo ngulje e kolegëve të mazhorancës që dëshmitarët janë thirrë me miratim me vendimmarrje të ndërmjetme të këtij komisioni. Po, ka patur një vendimmarrje të ndërmjetme të këtij komisioni, është e vërtet, që mos pengoi puna, por kërkuesit që këto dëshmitar është për cerbalet dhe zbardhet, jeni ju të nderuar kolegë mazhorancës, qoftë për zotin Gazheli, qoftë për zotin Rushi, dhe që ofë për zonjën Sufali. Dhe kjo që pyetje që bëni ju të nderuar kolegë, ne i thona është me u gjetë kola në punë. Që i mos i lodhim njerëzit kotë, mos i torturojmë, ne t'japim leje zonjës të largohet dhe ne të vazhdojmë me dëshmitarin e radhës. Sepse harxojmë kohë, ne e kuptojmë tymin që kërkon të bëjë mazhoranca, por nuk besoj se ka vend këtu në këtë komision. Vetëm një sekond, nëse mundet në mënyrë të përmbledhur, objekti punës të Inspektoriatit Shtetëror Shëndetësor, kush është zonja Sofale? Atëherë, objekti punës të Inspektoriatit Shëndetësor Shtetëror ka të bëjë me pjesën e ligjit të inspektimit dhe ligjet me cilët operojnë janë Inspektimin e Republikën e Shqipërisë, për shëndetin publik, inspektimin sanitar dhe parandalimin dhe luftimin e infeksioneve së mundje efektive. TIMSI për inspektoriatin tuaj hynë në një smundje infektive, apo në një... Ja. Nuk hynë. Nuk qënga. Është smundje tjetër lojë, kështu që falem derit shumë. Lejmëron e Zotin Ardian Balit, Drejtori Përgjithshëm i Agjencisë Inteligjencës dhe Sigurisë Mbrojtjes, dhe rikthehemi përsëri në mbledhje.